Të dashur të pranishëm, agjërimi dhe Ramazani janë si ilaçet nëse merren rregullisht, patjetër që do të ndikojnë në të dyja aspektet, atë trupor dhe atë shpirtëror. Shërojnë shpirtin nga veset e liga të cilat e kanë prekur nga viruset e ndryshme të shkaktuara nga shejtani dhe nga egoja njerëzore që nxit drejt të keqes deri në shkatrim. Agjërimi mbush boshllëqet e shpirtit në ato zgavra ku është të zbrazur nga mirësia dhe njerëzilloku me cilin duhet të karakterizohet. Tashme do të vijojmë programin me ligjëratën e fundit, me referatin e fundit, i cili do të vinë në një tjetër këndvështrim nga hoxha i nderuar Mirandi Shehaj. Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar pjesëmarrës, vëllezër dhe motra, mua më mbeti në fund që të flas, në fakt, edhe pasi u ezaurua si temë dhe u fol goxha nga të gjithë ata që folën, Zoti i shpërblet me të gjitha. Kam dëgjuar një fjalë që thonë në Shkodër, që thonë nuk shpërndahen karamelën pas baklavas. Edhe tani në fund kemi vetëm një përmbledhje, pak a shumë, të disa çështjeve. Do shtë Allahu në bëndo bime to. E shumë e rëndësishme që njeriu të ketë besim që të agjeroj apo të adhuroj Zotin, të kryej adhurime. Pa pasur besimin, të gjitha adhurimet janë të vështira. Madje ndoshta njeriu nuk i kupton. Thot pse duhet ta bëj? Unë jam njeri i mirë, unë jam besimtar i mirë. Pse duhet falem 5 herë në ditë? Pse duhet agjëroj një muaj të ri pa ngrënë? Pse duhet kryej nga këto adhurime? E kjo e gjitha problemin e ka tek mungesa e besimit në zemër. Nëse besimi ekziston në zemër, është si fara nga e cila mbi një pemë. Është shumë e lidhur fara me pemën. Nuk mund të kemi një pemë pa pasur një farë. Pa pasur besimin në zemër, nuk mund të kemi pastaj punë në gjymtyrë, në jetën tonë, sjellje të cilat na imponon dhe obligon besimi. Pra, ne duhet të interesohemi në fillim për çështjen e besimit dhe zemrës sonë. Sepse agjerimi është i lehtë për ata të cilët janë besimtarë të bindur me besim të plot ndaj Zotit dhe është i vështirë për ata që u mungon besimi. Prandaj ne hasim shpesh njerëz që thonë, e provova të agjeroj gjysmë dite, por ishte tortur. Fjeta gjysmë dite kur u zgjova, isha me ethe, isha me temperaturë. Kalojnë disa gjendje shumë të vështira. Pse? Sepse mungon besimi në zemër që ta lehtësoj këtë vepër. Te besimtari është ndryshe. Besimtari e di që është urdhër i Zotit dhe besimi i tij e bën që adhurimet i kryej me kënaqësi, sepse synon kënaqësinë e Allahut lartësuar. Besimi i vërtet obligon veprime. Pra nuk mund të pretendojmë se jemi besimtar pa vepruar. Prandaj në Islam besimi i vërtet është që të jesh i bindur me zemrën tënde, ta shprehësh qartë me gjuhën tënde, pra me fjalë që je besimtar, por edhe ta vërtetosh me vepra, me gjymtyrët e tua, me trupin tënd sa herë që të kërkohet. Ky është besimi i plotë dhe i vërtet. Përndryshe njeriu është thjesht një pretendues. E do të mirën, do të ndryshoj, por nuk ka shtys, nuk ka indicie, nuk ka çfarë shtyn, sepse mungon tek ai besimi. Zoti i gjithësisë na udhëzoft ne dhe njerëzit tan në besimin e vërtet. Është qëllimi i krijimit nga Zoti i gjithësisë që ne ta adhurojmë. Pra ne të nderuar pjesëmarrës, të nderuar vëllezër dhe motra, Zoti i gjithësisë nuk na ka krijuar thjesht të shijojmë bukuritë e kësaj jete. Dakor të shijuam. Sa më shumë provon, aq më shumë kërkon. Dhe materia jonë, fiziku ynë, asnjëherë nuk ngopet, sepse Allah i lartësuar ka vendosur tek ne edhe materje, edhe shpirt. Dhe shpirti do ushimin e vetë, që është adhurimi i Zotit, ashtu si fizikun e ushqejmë me ushqime të larmishme. Prandaj duhet të balancojmë në jetën tonë me styrat të dyjave dhe ta dim se ne jemi në këtë jetë, në këtë botë, për ta njohur Zotin, për ta adhuruar atë të vetëm. Për t'ju bindur atij që sa herë urdhëron, të themi po Zoti ynë, u përgjigjëm Zoti ynë, jemi gati të ta adhurojmë Zoti ynë me kënaqësi dhe me nënshtrim. Jo si ngarkesë dhe si barr. Losim Zotin na i bëj besimin të ëmbël. Dhe siç e përmendi edhe miftiu i nderuar, Zoti i shpërbleft që vjen nga qyteti i Sarandës,
duhet jemi falenderues ndaj Allahut. Ne njerëzit në rangun njerëzor, në rrafshin njerëzor, sa herë që dikush na bën një nder, duam t'ia kthejmë atij shumë fish. Një nder të vogël, gjithmonë e kujtojmë, gjithmonë e përmendim, gjithmonë e falenderojmë, e respektojmë për një nder që na ka bërë, për një siklet që na ka larguar prej nesh. Në rastin kur na ka rënë. Imagjinoni dhe mendoni pak një çast për mirësitë të mëdha që kemi nga Zoti i gjithësisë. Unë po flasë dhe ju po dëgjoni. Kush ne ka dhënë këtë mirësi? Dhe më e madha mirësi është besimi. Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam thot, atë mos jem rob falendërues, duke e adhuruar Zotin, je falendërues. Nuk je falendërues thjesht duke thënë falendërit o Zot dhe të vazhdosh të mos falesh, të mos agjerosh, të mos e adhurosh vetëm atë, mos i lutesh atij, e pastaj thuash jam falendërues i Zotit. Pra ne duhet jemi falenderues ndaj Zotit, si Zoti kërkon prej nesh. Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam falej natën, ishte njëri pa gabime, pa vese, me moral të pastër, me besim të plot, falej natën për natë. Deri sa nëse i ikte ndonjë natë namazin natës, i falte ditën 12 rekat, para dite. Gjithmonë falej. Dhe kur Aisha e pyet siç e dëgjuam, sepse kur Allahu t'i ka falur gjunahet dhe ti nuk je njëri me gjunahe, thot atë mos jam un rob falenderues. Pra kështu është njeriu falendërues ndaj Zotit. Thotë o Zot të përgjigjem dhe bën atë që Zoti kërkon prej ti. Objektivi dhe synimi i besimtarit, nderuar besimtar, në jetën e tij është kënaqësia e Allahut. Kënaqësia e Allahut është synimi dhe objektivi i çdo besimtari. Adhurimet i bën për të arritur kënaqësinë e Allahut. Falet, agjeron, jep sadaka, bën punë të mira, respekton prindrit, edukon fëmijët, vetëm e vetëm të arri kënaqësinë Allahut. Ky është objektivi final, ai piedestali, objektivi dhe synimi i tij. Të arri kënaqësinë Allahut. Jo që me adhurimet e tij të arri kënaqësinë e njerëzve. Sepse kënaqësia Allahut është synim që nuk lihet. Sepse kënaqësia Allahut arrihet, ndërsa kënaqësia e njerëzve nuk arrihet. Prandaj merrua me atë që nuk duhet ta lësh, që është kënaqësia e Allahut, dhe mos u merr me atë që nuk mund ta arrish, kënaqësinë e njerëzve. Njerëzit nuk kënaqen prej teje. Prandaj ke ëndra, puno për t'i realizuar. Leri njerëzit edhe kënaqësinë e tyre. Pra, mos u merr për të kënaqur njerëzit. Nëse shikojmë tek historia e profetëve, shikojmë si kanë qenë adhurues të mëdhenj siç e përmendëm, edhe gjejmë në Kur'an fjalën e Moses alayhi salam që thotë uajiltu ilayka rabbi litardha. Unë nguta për tek ti o Zoti im në mënyrë që ti të kënaqesh prej meje. Unë nguta për tek ti Zoti im që ti të kënaqesh prej meje. Ky është slogani i besimtarit. Thotë o Zot, un po ecim drejt teje, po ngutem për tek ti, po vrapoj për tek ti që ti të kënaqesh prej meje. E nëse si që kanë thënë për një grua të adhuruës e madhe nga selefët, thoshte, o in lem jekun leke gadabun aleje, fela u bali. Sikur ti të mos ti esh i zemruar me mua, atëheru nuk pyes për gjithë tjetër. Sikur ti Allah, ti Zotë im, të mos i esh i zemruar me mua, atëheru nuk pyes për asit tjetër. Nuk pyes se sa lodhem në trupin tim, sepse objektivi, synimi ishi lartë, dhe si që kanë thënë, kur synimet i katë larta, lodhen në arritje dhe konkretizimet e tyre, trupat e njerëzve, trupi i ti. A njeri që synimin e ka të lartë, lodhet fiziku i ti për të arritur synimin që ka. Ne shpesh, sidomos, kur kalujem pak, e shkelin pak të kështë e shëndetit, përpiqemi të bëjmë palestër, të bëjmë vrap, të lodhemi, sakrifikojmë për këtë, e këtëm për shëndetin tonë. Dhe pastaj përtojmë që të falemi 5 herë në ditë. Pastaj për të kënaqur Zotin e gjithësisë, na duket adhurimi i rëndë. Përtojmë, mezi i bëjmë. Kjo tregon që ka një problem në zanafill, tek fara, tek besimi. Nëse ka aty synim për kënaqësinë e Allahut, të tjerat janë të lehta. Agjerimi për ty nuk është pastaj 30 ditë pa bukë. Por janë siç thot Allahu, e jam me ma'dudat, ditë të numëruar. Janë pak ditë,
për ta kënaqur Allahun. Janë pak ditë që unë përmirësohem besimin tim. Janë pak ditë që unë të largohem nga veset. Prandaj e gjitha nderuar besimtar, prej nesh duhet të konsiderohet si synim për arritjen e kënaqësisë së Allahut. Dhe Allahu i lartësuar prandaj shpërblen shumë. Pse? Sepse njeriu me agjërimin e tij lën nevojat e fizikut, të barkut dhe epshet. Dhe je për parësi shpirtërores ndaj materjes. Dhe Allah i lartësuar thot, lë, thot, robi im, e lavdëron robin besimtar agjërues, thot, lë, thot, ushimin dhe pirjen dhe dëshirat e ti, për hirin tim, ndaj agjërimi ish për mua, thot, dhe unë e shpërblej për të. Dhe unë e shpërblej për të. Pse, sepse ato që i ke të dashura, i ke lën për një gjë më të dashur. I ke lën për atë që i ke më të dashur në zemrën tënde, për të arritur kënaqësinë atij dhe që ai të mos jetë me ty i zemëruar. Për rregullën e nderuar besimtar, ndoshta nuk ka kohë që ti përmendim, besoj të gjithë jeni në dijeni se çfarë është agjërimi i shkurtimisht, është të lësh ngrënien, pirjen, kontaktet intime që nga agimi, jo kur lind dielli, por agimi më para, diku një orë gjysmë para lindjes diellit, deri në perëndimin e diellit, dhe këtë ta bësh vetëm për hir të Zotit. E theksoj vetëm për hir të Zotit. Pse? Ne dëgjuam doktorin, mjekun, e nderuar për këto këshilla shumë të rëndësishme që na dha. Dhe ne le të vazhdojmë të dëgjojmë mjekët se çfarë të mira është ka agjërimi, sepse na shërben edhe për të thërritur njerëzit dhe për të mësuar njerëzit. Por të mos jetë synimi ynë fillestar që ne të jemi të shëndetshëm trupin ton, të dobësohemi për dietë e kështu me radhë. Synimi është Allahu, e bëjmë për hir të Allahut. Të gjitha të mirat që u përmendën këtu dhe të tjera shumë, që i di vetëm Allahu i lartësuar se sa të mira ka, ato automatikisht i ke paket. Tek ajo agjërim që bën për hir të Allahut. Por synimi yt është të kënaqet Allahu me ty. E bën si adhurim ndaj Allahut lartësuar dhe jo për çështje dynjaje, çështje toksore. Pra ti kemi parasysh ato këshilla edhe ti shtojmë sa më shumë çfarë duhet bëjmë që agjërimi mos ta ndiejmë shumë, çfarë ushqimesh duhet të ham që mos ndiejmë etje. Të gjitha këto mund ta pyesim dhe mjekun mbas simpoziumit, por qëllimi ynë është që këtë e kemi adhurim dhe e bëjmë vetëm për kënaqësinë e Allahut lartësuar. Dhe çështjet se cilat e prishin dhe cilat nuk e prishin, duhet lexoni për agjërimin sepse nuk është momenti, për shkak se u zgjatëm, Zoti ju është përblef, pra duhet të interesoheni xhami për literaturë dhe provojeni agjërimin se keni për ta ndier shumë mirësinë e tij. Agjërimi e fisnikëron besimtarin. E fisnikëron besimtarin e ngrën në një grad tjetër. Ndryshe nga ajo që ka qenë më parë. Besimtarin e ngrën lart, e fisnikëron. Prandaj thot profeti sallallahu alajhi wasallam, që agjërimi i tij është sakt. Thot kur t'jeni agjërushëm, thot, juve thot mos thoni fjalë të dyta. As mos veproni vepra të ulta. As mos u çirrni nëpër tregje. Agjërushëm, nuk të shkon të bëheshu. Thot, nëse dikush të lufton apo të godet, thuaj unë jam agjërushëm. Mos ja kthe, thuaj jam agjërushëm. Thot, njëri prej sahabëve, radiallahu anhu, Jabir ibn Abdillah, jep një këshill dhe thot, në ditën kur i agjërushëm, bashk me trupin tënd të agjëroj, thot, edhe shikimi yt, dëgjimi yt, dhe gjua jote, nga gjunahe dhe nga fjalë të këqija. Dhe të mos jetë shkurtimisht fjala e tij, të mos jetë dita jote e agjërimit njësoj si dita jote kur nuk e agjërushëm. Duhet të duket tek ti, të dallohet tek ti që je agjërushëm në veprat e tua, në moralin tënd, në fjalët e tua, në sjelljet e tua. Largimi nga vese. Duhet që të dallohet tek ti agjërimi të nderuar besimtar. Është një solidarizim me shtresat nevojë. Allahu i lartësuar na barazon këtu me ata që janë fukarej, nevojtar që nuk kanë. Ai që ka shumë dhe ai që s'ka fare apo ka pak, tek agjërimi barazohet, të gjithë në të njëjtin orar qëndrojnë, rrin, pa ngrën, pa pir, pa futur asgjë në brendinë e tyre. Për hir të Zotit. Dhe ai që është i pasur dhe ka, ndjen uri siç ndjen fukara i cili nuk ka. Dhe kjo e bën të jetë i solidarizuar me shtresat në nevojë. Të thot subhanallahu. Çfarë ndjekën ata që s'kan? Çfarë ndjejnë për ditëshmëri ata që s'kan çfarë të shtrojnë? Sepse e ka dhe nuk e përdor dot, ndërsa ai nuk e ka.
Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam në Ramazan ishte më bujar se kur do herë tjetër. Siç transmetuar gjithmonë ishte bujar, por bujaria e tij në Ramazan ishte si ai fladi i freskët në vap që i kënaqë të gjithë. Dhe shtronte dy enë të mëdha që mbarteshin nga burra të shumtë me iftar. Për natë. Ku janë besimtarët? Ku janë tregtarët? Ku janë ata që punojnë mbledhin? Dhe probleme kanë sepse akoma nuk e kanë plotësuar synimin e tyre. Allah e lartësuar na bëft që të jemi më të solidarizuar dhe më bujar në këtë muaj të bujarisë. Të nderuar besimtar, agjërimi përgatit burra. Burra dhe burnesha. Pra, nuk i përjashtojmë. Agjërimi përgatit burra. Përgatit njerëz të cilët janë si përmarrës në vështirësi. Janë udhëheqësa me drejtësi. Nuk mund të ngrihet një sipërmarrje, qoftë edhe shtet, me njerëz që nuk e besojnë Zotin, dhe ndër adhurimet që bëjnë besimtarët me njerëz që nuk e agjërojnë ndaj Allahut. Pse? Agjërimi është shumë i fshehtë mes teje dhe Allahut. Askush në botë, as me laiket, siç e dëgjuam dhe që përmendëm më parë, nuk e dinë që ti agjëron. E dinin këta apo jo? Angjëjt e Allahut nuk e dinë që ti agjëron. E di vetëm Allahu që ti agjëron. Prandaj thot Allahu, ky adhurim është për mua dhe unë shpërblej për të. Edhe pse çdo punë e shpërblej nga 10 fish në 70 fish, në 700 fish e më shumë, agjërimi thot është i veçantë, është për mua, unë shpërblej për të, më shumë se aq. Sepse është një fshehtësi mes teje dhe Allahut. Por nëse njeriu nuk e ka ndërgjegjen e besimit në zemrën e tij të fortë, ndjenjën e besimit të fortë, mund të agjëroj? Nuk agjëron. Bën hile me njerëzit. Mund të hiqet sikur agjëron, për sy e faqe, por nuk agjëron. Ndërsa njeriu që agjëron edhe pse njerëzit nuk e dinë, ky njeri e mban amanetin. Është i përshtatshëm ti ngarkosh atij përgjegjësi. Dhe të nderon. Sepse e ka dhënë provën tek agjërimi. Kam dëgjuar se është pyetur një president i një shteti islam që është zhvilluar shumë kohët e fundit, si arrite në fillimet e tua kur u zhvillua shumë shteti yt dhe ekonomia u ngrit shumë, për çdo vit me dy shifra rritej të ardhurat. Dhe kjo është një ardhur e madhe. Thotë zgjodha, thotë në pikat kyçe të shtetit njerëz që agjërojnë. Njerëz që agjërojnë. Dhe ne edhe në sektorin publik dhe në atë privat, nëse kemi njerëz të tillë, do të jemi shumë të qetë dhe do të kemi shumë sukses. Allah i lartësuar i udhëzoft në besim njerëzit e këtij vendi. Të nderuar vëllezër, nëse marrim shembuj për raste të tilla, shikojmë në kohën e sahabëve Ibn Umeri, njëri prej sahabëve të mirë, ishte duke udhëtuar bashkë me karvanin e tij në shkret të tir dhe gjen një bari. Qëndrojnë tek ai, ngrënë çadrat e tyre, afër tij dhe i thon atij, "Na sill një qing." Nga kopeja jote e madhe, bariu ishte punëtor, ishte shërbëtor, në shkret të tir, larg të Zotit, larg pronarit. I thonë, asil një qingj, të ta blejmë, të t'japim dy fishin e çmimit, dhe thuaj, bariu, thuaj të Zotit që e mori e hëngri ujku. Thot, ajo nuk ushtimja. I thonë, i Zotit i saj nuk të shikon, pra i Ibn Umeri po e provokonte. Thot, Zotit më shikon. Nëse pronari nuk më shikon, i Zoti këtyre baktive nuk më shikon, Zoti më shikon. Atëherë mendon Ibn Umeri dhe thot, ka diçka te ky person. Sepse larg syve të njerëzve në shkretir, do merrte shpërblim të madh dhe nuk e dha qingjin, tha Zoti më shikon, i thot, eja me ne, të të respektojmë, ulu me ne se na kënaqe, thot jam agjërushëm. I thot, subhanallah, në këtë vap të madhe në shkretir, në ditë që nuk e ke obligim, dhe pa agjeron. Pra shikoni njeriu që agjeronte se si e ruante amanetin. Është përmendur për një burr tjetër, të quajtur Mubarek. Thuhet në jetëshkrimin e tij, në këtë histori që tregohet, ishte adhurues i Zotit dhe agjërues i madh. I Zoti vet, ai pronari i punës vet, e merr që e kishte në punë, e kishte lënë një vresh të madh me rrush, që ta që kujdesej për të. Dhe kur rushi u duk si kur u poq, i thot Mubarekut, nasil i thot një veshnik me rush, ta provojmë. Ja sjell deli thart. Ja ktheni, thot nasil një tjetër. Ja sjell një tjetër, e provon shumë i thart, mërzitet me të. I thot,
Na sill një tjetër, tjetë i pjekur, shkon me dhe merë përsëri një veshnik tjetër, që duke më shumë i pjekur, e sill edhe i thartë. Atëherë, i zemëruar i Zoti i punës i thotë, je duke u tallur me mua, po të them sill një veshnik rrush që është i pjekur, dhe ti më sill këto që janë tharta, thotë zotëria im, thotë, më ke punësuar të kujdesem, jo që të hadhe të provoj nga rrushi. Asë nuk i provonte, një kokë rrushi, nuk e provonte sepse nuk ishte punësuar për atë, nuk ishte leje për atë. Atëherë marton me vajzën e vetë, dhe prej këtyre të dyve lindi ai dietari i madh Abdullah ibn Mubarak, nga dietarët më të mëdhenj të të parëve tanë të mirë. Shikoni se si njerëzit që agjerojnë me të vërtet janë njerëz që marrin mbi vete përgjegjësi dhe të nderojnë. Dhe agjerimi që ka vështirësi nxjerr burra, tham. Pse? Ka thënë Ibn Khalduni, Allahu mëshiroft, në parathënien e tij është një libër shumë i rëndësishëm, mirë është lexohet. Thot kohë dhe gjendjet e vështira nxjerrin burra të fortë. Dhe burrat e fortë, thot, sjellin kohë të mira. Kohët e mira, thot, kur ke bollok, kur jenë mirësi, sjellin si rezultat, thot, burrat të dobët. Dhe këta burrat të dobët, ta agjëroj 30 ditë, shumë. Të ri pa bukë gjithë ditën, shumë. Po u i fare, shumë, thot. Kohët e mira, rahat lëku, sjell njerës të dobët. Dhe njerës të dobët, thot, sjellin kohët këqia. Problematika. Prandaj ne, të ndërruar besimtarë, ne shikojmë se sot njerëzit janë shumë të dhënë mbas dëshirave toksore, fizike, dëshirave të tyre, kënaqësive të tyre, dhe nuk jemi përparësi kësaj. Agjerimi nxjerr burra dhe burnesha. Agjerimi, nderuar besimtar, të edukon për durim dhe për lënien e armiqësive. Për durim dhe lënien e armiqësive. Sepse vetë agjerimi është durim. Dhe është quajtur Ramazani muaj i durimit. Dhe Allahu i lartësuar, siç ka thënë për agjerimin, që shpërblimet e tij janë pamas, thot për durimin, shpërblimet e durimit janë pamas. Madje e kanë konsideruar agjerimin dhe durimin një, që është në këto argumente. Pra kanë thënë është për qëllim agjerimi. E disa të tjerë thonë agjerimi është gjysma e durimit. E nëse njeriu edukon veten që të durojë dhe të falë dhe të toleroj, kjo është ajo që kërkon në përditshmëri në agjerim nga Zoti i Gjithësisë. O Zot, më fal gjunahet, më tolero, më mbulo sikletet dhe turpet e mia, më largo nga veset. Atëherë, nëse kërkon bujarin dhe mëshirën e Allahut, pse vetë nuk të mos i toleroj, t'i fal dhe të mëshiroj tjerët, të largohet nga marazi, sepse marazi i nderuar vëllezër, të nderuar pjesëmarrës, e lën njeriu pa sy, pa vesh dhe pa zemër. Dhe më shumë se ka që objektivi i besimtarit, që mos e zgjasim më shumë, u zgjat pak, por na i bëni halal, objektivi kryesor i besimtarit në këtë muaj është devotshmëria. Ajo që Allahu thot në fund të ajetit, të agjerimit që bën obligim, la'allakum tattaqun, në mënyrë që ju të bëheni të devotshëm. Devotshmëria është njësia matëse e besimtarit, e çdo kush, çdo kujt prej besimtarëve që agjeron. Thot në përditshmërinë e tij, sa arrita në këtë ditë prej devotshmërisë? Sa arrita prej punëve të mira? Nuk shikon dhe sa ditë kanë betur, dhe sa orë kanë betur nga dita, por thot orët që kanë kaluar si shfrytëzova. Nëse nuk është i kënaqur, përpiqet shfrytëzoj orët e tjera. Sepse objektivi dhe synimi i tij është devotshmëria. Në këtë mënyrë nuk e bëhet agjerimi i barr. Shikon veten. A jam larguar nga veset? A jam më i ruajtur? A i kam më të dashur adhurimet? A i bëj më shumë lehtësi apo lexoj Kur'an? A jam larguar nga shikimi haramit me shikimin tim? Jam larguar nga dëgjimi haramit me dëgjimin tim? Jam larguar nga thashëthemet, nga gënjeshtrat, nga mashtrimet, nga shpifjet, nga fjalët e kota me gjuhën time? E kontrollon devotshmërinë vetvete besimtari, sepse synimi i tij është devotshmëria nga agjërimi që bën. Të nderuar besimtar, rruga është e gjatë. Furnizimi është i pakt. Rruga është e gjatë, furnizimi është i pakt. Kemi rrugë të gjatë, mos shikoni dynjan. Dynjaja, sa do që të zgjasësh, e shkurtër. Vjen një qas dhe ikën, është sa një përpëlitje sysh. Por rruga që na pret para është shumë e gjatë. Furnizimi ynë është i pakët.
Sa kemi marë furnizime vete për botën tjetër? Sa devotshmëri, sa punë të mira? Thotë Ebu Dherri, radiallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur me të, thotë, a të tregoj se cila është dita ime në cilën do t'jem më nevojtar se kur dhe do t'jem më i varfër se kur? Ka thënë ditën që do të vendosëm në varrin tim. Ditën që do të vendosëm në varrin tim. Për atë ditë duhet përgatitet besimtari. E nëse përgatitet dhe mendon për atë ditë, i letësohet lënja e kënaqësive të kësaj jete. Allahu i lartësuar thotë, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Thotë furnizohuni, merrni furnizim. E dijeni se furnizimi më i mirë është devotshmëria. Dhe ky është muaj në cilin mund të arrish devotshmërinë. Prandaj nderuar besimtarë, të përgatitemi për atë ditë që kemi më shumë nevojë dhe të kemi parasysh këto argumente në mënyrë që të shtojmë punë të mira në këtë muaj. Prandaj si përfundim, themi se duke e konceptuar në këtë mënyrë, arrin që të përfitosh shumë nga Ramazani, duke menduar se sa të mira merr në punët që bën gjatë muajit Ramazanit. Sa gjunahe falen, nata e kadrit, pranimi i duas dhe hyrja në xhenet nga dera Rijan. Këto të synojmë që Allah i lartësuar të na i mundësoj. Lusëm Allah i lartësuar na bëj që të kemi synimet larta dhe të lodhemi për të arritur ato. Lusëm Allah i lartësuar që ky Ramazan na gjej mirë, na i lësoj Allahu agjerimin e tij dhe të na i pranoj ato dhe të gjim në peshorën e punëve të mira ditën e gjykimit. Allahu a shpërblef dhe na bëni halal për zjadin.